Rruga e Menlati që është pjesë e lagjes 1 në Skënderaj, tash e një kohë është bërë vështirë e kalueshme. Banor të lagjes thonë se për shkak të asfaltit të dëmtuar, përveç dëmtimit të makinave, po ju dalin edhe tjera vështirësi. Po kena problem me çakullim me vetura, edhe kanalizimi nuk e di a u prish, apo mundet nashtë edhe cejvat janë thy, se çka sharru. Edhe berlogu ku përvim me marë berlogun, po dhëtë me shku dhej pusht atje me aqu konten, se po kam problem me ordh kamioni konalt. Për problemin me rrugën, panorët thonë të janë ankuar disa herë, por që thonë se kanë hasur në vesh të shurdhër. Jo, nuk e di më kosh, merën me men kur thetë kryetari, nuk e di lagja numër 1, katastrof me dy rrugë, se nuk e di unë kosh, nuk është në hartë. Si pasoj e dëmtimit të rrugës, banorët thonë se është dëmtuar edhe rrjeti i kanalizimit në lagje. Ndërkoh pak më lartë, një tjetër pjesë e rrugës Emin Lati nuk është fare asfaltuar. Moj, na pengon shumë që në kena tenë në thëmi janë shkull. Këtu, deri para dy vite, këtu edhe vish me qiz me u dofke, me shdi e këthëmin deri të qëtu në rrugë, se deri këtu e kanë shtru asfaltin këne i, ja. Përveç banorve, kritika në drejtim të komunës për ka dhe asamblisti Malsor Bejta, i cili thot se pak prej projekteve të premtuara janë realizuar. Po deklaratat e zyrtarëve komunal, teksa flasim për transparencë, llogaridhënie, për projektet mirëfillta, në rrofshin deklarativ duken në rregull. Mirë po, në rast se del në teren me i po projektet, atëherë problemet veç shihen. Sidoqoftë, nga komuna premtojnë rregullim të shpejt të problemit. Kjo rrugë është planifikuar dhe do të rregullohet shumë shpejt brenda këtij viti. Njëkohësisht vlerësojmë dhe mirëpresim çdo kërkesë të banorëve në përmirësimin e kushteve të qytetarëve të komunës sonë. Sipas banorëve, asfalti tashmë i dëmtuar ishte shtruar në kohë fushate dhe me cilësi të ulët.